e shumë premtuar, e shumë debatuar dhe e kërkuar me ngulm nga studentët gjatë protestave të dhjetorit, karta e studentëve do të jetë gati në maj, duke ofruar shërbimet e para me ulje. Një ditë para firmoses së vendimit të Këshillit të Ministrave, që jep të drejtë Ministrisë së Arsimit të hyjë në diskutime me bashkitë për emetimin e kësaj karte, Besa Shahini dhe Erjon Veliaj publikuan prototipin e parë të kësaj karte. Ministria bashkë me njësitë e qeverisë vendore, në këtë rast me Bashkinë Tiranë, të realizojnë kartën e studentëve. Në vjesht, nëse do të udhëtoni dikan në Evropë me exchange, Erasmus ose si turist, do të keni mundësi të përfitoni nga shërbimet që i marrin bashkëpunëtorët e juaj në vende të ndryshme të Evropës. Karta që do të jetë falas për studentët ofroni së shërbimesh me mundësi ulje. Vlen për të gjithë, madje vlen edhe për privatët. Shërbimet dentare private, veshjet sportive, agjenci udhëtimesh, shërbime dhe produkte optike, kancelari, produkte high-tech, librari, supermarkete, kompani celulare, kompani interneti, berber dhe parukeri, banka tregtare për karta krediti. Karta e studentit është një mundësi e munguar që të rinjtë shqiptar janë përjashtuar për vitesh, duke nisur nga partitë politike, bashkitë dhe deri tek universitetet dhe fakultetet, dhe për kaq vite në xhepu kanë mbetur vetëm premtimet.